Ka shkuar në 2 numri i viktimave të atentatit mafios të ndodhur mbrëmjen e të hënës në Elbasan, pran vendit i quajtur rreth rrotullimi i luleve. Pas 43 vjeçarit Lulzim Bitri ndroi jetë në spitalin e traumës edhe Ardian Çollaku, i cili mbeti i plagosur rënd nga të shtënat. 25 persona u shoqëruan dhe u morën në pyetje lidhur me ngjarjen, mes tyre e familjarë të viktimave, por edhe dëshmitarë. Ndërkohë u sekuestruan të gjitha kamerat e sigurisë të bizneseve rreth zonës me qëllim identifikimin e autorëve. Atentati ishte i mirë organizuar, pasi ekzekutorët ishin në dijenit të gjitha lëvizjeve të Lulzim Bitrit dhe Ardian Çollakut. Autorët hapën zjarr duke shkrepur mbi 20 plumba me automatik gjatë momentit që Bitri dhe Çollaku zbritën nga makina dhe po hynin në lokal. Më pas vrasësit, ashtu si dhe në ngjarjet e tjera kriminale të ndodhura në këtë qytet, u larguan në drejtim të zonës së metalurgjikut. Ata braktisën makinën tip Volvo në afërsi të fshatit Baldren, të cilën e dogjën, e më pas u larguan me një tjetër mjet. Pista kryesore ku janë përqendruar hetimet është ajo e larjes së sapeve mes grupeve kriminale, por nuk përjashtohet as prishja e pazareve të drogës. Kjo pasi 43 vjeçari Lulzim Bitri dhe 48 vjeçari Ardian Çollaku ishin emra të njohur për policinë dhe me precedent penal. Çollaku u hetua edhe si autori dyshuar i vrasjes së Everest Çakës, ndërsa Lulzim Bitri ka qenë i përfshirë në një përplasje me armë zjarri në Maqedoninë e Veriut. Ardian Çollaku, i njohur edhe si Ardian Subashi, u arrestua në vitin 2015 pasi ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet italiane, që e kishin dënuar atë me 23 vjet burg për shfrytëzim prostitucioni dhe prodhim e mbajtje pa leje të armëve luftarake e municionit. Ndërkohë mbetet e paqartë nëse Çollaku u ekstradua apo jo drejt Italisë, pavarësisht se ekziston një vendim dënimi për të.